Ndërsa për diskutimin e këtij mëngjesi në studion e editarit sot na bashkohet ish kandidati për kryetar të Partisë Demokratike, zoti Fatbert Kadilli. Mirëmëngjes, mirë se vini. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Zoti Kadilli, deri para pak javësh PD-n e shihnim kësaj, Lulzim Basha dhe kritikët, ku futeshit dhe ju. Sot Partia Demokratike është më e përçarë dhe më e fraksionuar se kaq. Lulzim Basha, Sali Berisha, kritikët dhe një Parti Demokratike. Çfarë besoni se realisht po ndodh me PD-n? Më vjen keq për gjithën çfarë po ndodh, sepse është një shpenzim energjish i panevojshëm, i provokuar në mënyrë krejtësisht pakujdesshme. Sjellja e të dy personaliteteve, kryetarit dhe ish-kryetarit, po shpenzon energjitë e demokratëve, po shfokuson atë që duhet ishte fokusi kryesor, përqendrimi ynë kryesor duhet ishte goditja ndaj pushtetit. Dhe po degradon moralisht partinë. Akuzat e ndërsjellta, si akuzat e ish-kryetarit ndaj kryetarit, po dhe qëndrimi i kryetarit që shpërfill qoftë edhe detyrimet statutore, nuk i japin as të mirë partisë. Tregojnë që kjo parti është krejtësisht në konceptin e kryetarokracisë, pra kemi një kryetar dhe asgjë tjetër nuk vlen, dhe nga ana tjetër kemi përsëri një ish-kryetar që sillet si kryetar ndaj kryetarit. Përplasja e këtyre dyve, për kapjen e karikës kryetarit, nuk i sjell as të mirë demokratëve, nuk i sjell as të mirë qytetarëve, sepse qytetarët sot nuk kanë mbrojtjen e opozitës përballë pushtetit. Që ky është një pushtet abuziv e dim shumë mirë, por të paktën një ngushëllim, një lehtësim është protesta, reagimi, prezenca e opozitës. Mungesa e opozitës lë një zbrasti të tillë që e bën totalisht të zhbalancuar skenën politike. Qytetarët kanë nevojë për shkolla më të mira, për punësim, për ekonomi, për spitale më të mira, për kujdes nga gjatë pandemisë etj. Nuk kanë nevojë të shohin këtë teatr të shëmtuar të përplasjes që nuk ka parime brenda. Dhe ka qytetarë që e kanë pritur ose me zor e kanë pritur këtë rikthim të opozitës për t'i përfaqësuar, ata që paktën që e votbesuan opozitën kësaj radhe. A besoni se do të shkojë gjatë ky shpërqendrim që vjen së brendshmi për Partinë Demokratike? Duket që do të zgjas, për sa kohë ish-kryetari është drejtuar një qasje fushatiste, pra do të bredh për të krijuar, për të akumuluar energji. Edhe jo vetëm ish-kryetari, është dhe kryetari në fuqi që duket se po bën një fushat paralele mbi fushatën e Sali Berishës. Më shumë se sa fushat, ai po merr masa kontrolli menaxhimit pushtetit. Po ngjan si një luftë pallati. Kjo që nuk pëlqen është që është një luftë pallati dhe të vërtetat që tentojnë t'i përdorin kundër njëri tjetrit tregojnë që këta dy burra kanë ditur shumë gjëra të cilat do duhet i kishin vënë në dispozicion të politikës, në dispozicion të demokratëve dhe qytetarëve, por jo të intrigës tyre politike. Pra po më thoni se këta dy burra kanë qenë të përgatitur për këtë moment? Besoj se po, për sa kohë dëgjoj që zoti Basha shprehet që ka ca të vërteta që më kanë thënë amerikanët, i di unë, i di dhe zoti Berisha, po ju të tjerët s'keni për t'i marrë vesh kur, me të njëjtin stil që s'ka për të ndodhur kur asnjë kuvend, me të njëjtin stil që unë kam vulën dhe ju s'keni ç'më bëni. Zoti Kadilli, unë ju pyeta edhe para se kamera të ndizej. Realisht, duke dëgjuar zotin Basha që thot vendimi imi, peshe imja, nuk e kalova në struktura për të mos e përçarë partinë, referendum nuk do të ketë, mbledhje e kuvendit kombëtar nuk do të ketë. A është një kalkulim i gabuar apo është një gaf që zoti Basha po e bën duke artikuluar edhe publikisht? Sjellja e zotit Basha është krejtësisht e papranueshme dhe si e tillë, edhe në qoftë se është për ambicien e tij për t'u fuqizuar politikisht. Edhe në qoftë se është ndoshta për të shmangur një ballafaqim, sepse është i vetmi njeri që unë njoh në politikë që nuk pranon të ballafaqohet. Ne bëm një garë për kryetar, nuk pranoi në asnjë rast ballafaqimin. Ne bëjmë debate, ai nuk e pranon kur ballafaqimin. Është i vetmi njeri që nuk di t'i thot as lajmin e mirë, as lajmin e keq një bashkëpunëtori. Dhe si tillë mund të jetë edhe thjesht defekti karakterial i tij, që nuk merr përgjegjësinë të ri përballë atij për të cilin ka një dallim. Dhe kjo gjë mund të jetë kosto. Thjesht sepse është defekt karakterial. Zoti Kadilli, por kësaj radhe a e ka luksin për të zgjedhur, sepse duket sikur nuk po e quaj kandidatin përballë as rivalin, po Sali Berishën e ka përballë duke bërë një fushat, madje duke i thënë edhe që është në kushtet kur duhet dorëzoj vullnetarisht mandatin ose përndryshe do të rrëzohet. Pra, a ka të mundshme shmangjen këtë herë? Njeriu përsërit vetveten, ai aq di të bëj. Marrim një shembull, vendimin e shpallin në limitet kohore, në orën e fundit, në ditën e fundit, në orët e fundit. Të njëjtën gjë bën me vendimet ku shpall listat ose çdo lloj vendimi tjetër, në limite kohore. Mirë, këtu nuk befasoj, po kësaj radhe është në rrethana të jashtëzakonshme in extremis në Partinë Demokratike. Po ai e di që vendimet e tij janë me cen. Dhe nga që e di që ka me cen vendimet, i shpall në minutë fundit të mos ketë kohë. E keqja nuk është a është karakteri i tij apo është diçka. E keqja është një vendim politik, qoftë personal, qoftë kolektiv.
merret mbi një proces politik. Unë kur kam marrë vendimin për të dalë në garë, kam pasur një proces të gjatë politik, nuk u zgjova ditë mafmure dhe mora përsipër të dalë kandidat. Sepse në vendimarrjet kolegjiale politike s'mund të prevalojnë karakteret. Mora dhe individuale në timen, kur shpalla kandidaturën për kryetar të Partisë Demokratike. Procesi ka qenë 4 vjeçar. Të gjithë miqtë e mi, bashkëpunëtorët e mi, familjarët e mi e dinë që unë përgatitesha për 4 vjet me radhë, që nëse do ndodhte humbja, të shpallej kandidaturën. Dhe ky është një proces i brendshëm vetvetes, të cilin nuk mund ta mbash vetëm në vete, e dinë edhe 10 vet. Vendimet e këtij zotërie nuk i di njëri. Nga ana tjetër, nuk mund të pranoj as ish kryetarin, i cili menjëherë sa preket interesi i tij, mbijetesa e tij politike, e heq maskën dhe i nxjerr kryetarit çdo defekt që ja kemi thënë ne, që quhemi sot kritik apo sfidant të tij, unë nuk i ke kritikët, i ke sfidantët e tij, ja kemi thënë të gjitha dyshimet që ka perceptuar publiku, antarësia e partisë, forumet e partisë, mbi sjelljen politike të Bashës, zoti Berisha i zbulon papritur në sekondën që dëgjon që ky e ka dëmtuar. Do të thotë që zoti Berisha i ka ditur, po ja u ka fshehur dhe është mungesë përgjegjësie. Ti ke përgjegjësi si kryetari i partisë, ish kryetari i partisë, ne e ke imponuar jo mua po të gjithëve si kryetar dhe i ke ditur dita cenet e këtij zotërie, dhe sot del dhe thuaj që ka bashkëpunim me Ramën. Kur e mësove këtë? Në mesnat? Apo në 8 vjet? Demokratët kanë 8 vjet që ankohen për një gjë të tillë. Demokratët kanë 8 vjet që ankohen për vendimarrjen arbitrare, për kryetarokracinë, apo kur kryetarokracia është sistemi që e ka krijuar vetë Sali Berisha dhe interpreton i përkëdhelur i Sali Berishës, kryetarokracia është një gjë e rregullt e mirë. Në momentin tjetër kryetarokracia rrëzohet, u desh ka forcuar kryetari. Dhe më vjen mirë kur dëgjoj zotin Berisha që tezën që unë e bërtisja fort në fushatën time për kryetar partie, të çmontojmë vulën e kryetarit dhe të forcojmë votën e antarit, e dëgjoj të përsëritur në terma të dobësojmë kryetarin dhe të forcojmë antarin. Zoti Kadilli, është vërtet është naive ta besosh të kundërtën, megjithatë pse besoni se ndodhi kësaj? Vetëm nga cënimi i interesave shumë të ngushta individuale, karrieriste politike për zotin Berisha sot, apo ka diçka më shumë se kaq? Ju e dini, edhe betejën e këtij momenti foltoren zoti Berisha po e bën në emër të mos përçarjes ose ruajtjes së unitetit edhe emblemës Partisë Demokratike, jo në emër individual. Që të dy, në mënyrën më të thjeshtë, e kanë bërë për çështje personale. I pari, Lulzim Basha, e ka marrë vendimin pa një proces politik, pa institucionet e duhura, pa konsultimin minimal, vetëm për të siguruar karrierën e tij në të ardhmen. Dhe i dyti, Sali Berisha, e ka marrë vendimin vetëm në sekondën që u prek mbijetesa politike. Sali Berisha nuk synon karrierë, po synon mbijetesë politike. Sa ko Lulzim Basha e garantonte mbijetesën politike, ai që më i miri, ai që i duhuri. Në momentin që ja kërcënoi mbijetesën politike, ai është peng Basha, ai do ketë edhe 100 epitete të tjera. Dhe për Lulzim Bashën, sa ko i duhej të fitonte partinë, të ribënte kuvendin kombëtar, duke i shkurtuar mandatin, Këshillin Kombëtar, Kryesinë, për të emëruar deputetët e sekondën e fundit, pra për t'i vënë edhe gozhdën e fundit të arkivolit, Sali Berisha ishte modeli, idhulli, gjithçka. Mbështetja e njerëzve të tij që përcaktuese. Zoti Kadilli, por sot jemi në këto kushte dhe rrethana krejtësisht të reja. Ju po më thoni se është cënuar mbijetesa politike e Sali Berishës, nga ana tjetër Peng Basha duket se ka fituar partinë, po sërish ka një sfidë. Pra të dyja në një sfidë mbijetese dhe këtu duken pozicionet barabarta. Kush ja del edhe si? Nuk duhet dhe bast dhe nuk e shoh si të tillë. Është çështje parashikimi dhe jo basti. Basi vjet si besim në parashikim. Ditë shoh sjelljet politike. Njëri mundohet të marrë sa më shumë, të kafshojë sa më shumë nga baza e partisë, nga antarësia, dhe tjetri është i lumtur me vulën dhe me listën e antarësisë. Pra njëri ka emrat, njëri ka njerëzit, ose synon njerëzit. Në fundit çfarë fitojnë demokratët e vërtet? Nuk ka pikë rëndësie se kush e fiton këtë përballje. A bashkohen, apo ndahen, apo përçahen, apo bëhen dy grupe parlamentare? Ata që do humbasin realisht janë demokratët, ata që do humbasin realisht janë qytetarët. Partia Demokratike nuk fiton asgjë nga kjo. Bjerret moralisht, sepse populli që na shikon, kur shikon se si këta dy burra akuzojnë njëri tjetrin apo dëmtojnë njëri tjetrin, kupton fare qetë, fare qartë që ne nuk kemi një opozit të vërtet, një opozit mbi parime, nuk kemi një opozit të re e cila ka në bazë të saj pastërtinë. Se opozita ka fjalën, ka shpresën, ka besimin që jep njerëzve. Këtë besim nuk ta jep dot kjo luftë e pisët politike brenda pallatit PD-s.
Në oborin e PD-s mund të zihen, të rrihen për karrigen e kryetarit kush të doj. Qytetarët nuk kanë interes. 100.000 anëtarët nuk kanë asnjë interes. Ata 600.000 që votuan për të pasur opozit, mbrojtje, mburoi për balli i Ramës. Jo, sot të shkondërmend se nuk kam as mision për të rrëzuar regjimin Ramadoshi, përkundrazi ka një avantazh a priori për këtë mazhorancë e cila e sheh me të drejtë ndoshta vizionin e 2030-s. Partia Demokratike nuk mund të shndrohet në vendstrehimin politik, as të Sali Berishës, as të Lulizim Bashës. Do duhet të ishte plasdarma e mendimit opozitar. Aty do të fillonte të gjeneroje ideja politike. Po s'pate ide politike, po s'pate mendim politik, po s'pate moral politik dhe besim tek vetja, nuk i shërben dot kujt. Përse ekziston një parti politike? Ju jeni tek idealja, kështu duhet të jetë, kështu duhet të ishte, por si është sot? Dhe kështu mund bëhet. Si? Mund bëhet dhe kështu. Nëse njerëzit që kanë kurajo marrin përgjegjësi dhe nuk merren me kush do fitojë mes të dyve, flas për demokratët unë radh parë. Nuk merren të rreshtohen si fanatik të njërit, Eduard Rokasin apo qajnë e gëzojnë sipas buzëqeshjes apo i dhërimit të Sali Berishës, dhe as oportunistët që rinë për korridoret e PD-s dhe nuk kanë kurajo kur pyeten. Nuk kanë përgjigje për demokratët dhe shqiptarët, as oportunistët, as fanatikët. Përgjigjja është që ata që kanë kurajo të marrin vendime dhe të përcaktojnë objektiv të qartë. Objektivi i qartë është të bëjmë opozit. Dhe opozita kërkon ide politike, kërkon mendim politik, moral politik, dhe durim. Ata që kanë kurajon, edhe qofshin të pakte minimalist në numra, a kanë vendimmarrjen, a kanë instrumentat, a kanë fuqinë? Fuqia morale është e para. Instrumentat vinë mbrapa. Jam i bindur që do kemi gjithnjë më tepër prezencë të njerëzve që duan të marrin përgjegjësi dhe fokusin nuk e kanë kush fiton betejën e dy gladiatorëve dhe nuk presin që të bëjnë shenjën fale apo vrite, po do të merren me Edi Ramën. Dhe ky numër do rritet gradualisht. Dhe ju besoj jeni në sinkron me mua që këto ditë nuk kemi parë të tillë. Nuk ka pasur kurajoz në radhat e demokratëve, ndoshta as Selis, nuk kemi marrë dot asnjë qendrim publik mbi atë çfarë mendojnë, jo për ndarjen mes palëve, por në fundit për atë që mendojnë ose mund t'japin për Partinë Demokratike, asnjë prej tyre. Megjithëse pyetja ishte për të lavdruar dikë, unë po e marr këtë lavdrim për vete, jam i pari që kam kërkuar largimin e zotit Berisha. Pa marrë vendim zoti Basha, e mbështes vendimin si efekt vendimi, po jo procesin politik. Nuk e pranoj fare luftën e të dyve, po i godas të dy palët me ndershmërinë sepse nuk fiton asgjë nga asnjëri. As partia, as Shqipëria. Ne nuk mundet të jemi një forcë politike që merremi me veten tonë, një luftë e brendshme mes nesh, sepse një forcë politike nuk ekziston thjesht për kush do të ketë kariken dhe kush do synoj pushtetin. Një forcë politike është për të mbartur mision qytetar. Vlerat e qytetarisë, misioni qytetar për të avancuar. Dhe ju po më qëndroni sërish te parimi dhe idealja. Dhe po e bëj, unë po e bëj. Kjo që po bëj është denoncimi publik i gjës. Po më tha diçka tjetër që kurajozët nuk i kemi dëgjuar dhe parë deri më sot, po do t'jenë, do dalin ditën e vim, po zihen diçka brenda jush, po organizohet diçka në rreshtat tuaj sepse është më praktike të pyesim kështu. Shumë sinqerisht, unë kam qenë konkret në këtë gjë. Unë nuk kam hequr dorë nga projekti politik për ta bërë Partinë Demokratike të pastër, të hapur, të bashkuar dhe fituese. Dhe ky projekt do të vazhdoj. Do të vazhdoj me mua dhe me shumë të tjerë. Ju keni qenë ndër të vetmit që keni thënë vazhdimisht që nuk do të largohem nga ajo parti, sidoq që të jem aty do të rezistoj kursi. Tani po ju pyes, tani është edhe më e madhe sfida. Me këta dy burrat i quhet të tillë që po luftojnë me njëri tjetrin, po jo për PD-n. Jam akoma antar i Këshillit Kombëtar, do të jem sa kohë ta kem të mandat, po edhe mos kem forcë nga pikpamja institucionale, si antar i partisë do të shfrytëzoj të gjitha hapësirat politike brenda Partisë Demokratike për të dhënë një përgjigje të re kësaj sfide. Dhe besoj mund të më thoni cila është hapësira e radhës që mendoni se mund ta shfrytëzoni në këto kushte. Hapësira e radhës është vazhdoj projektin politik. Si? Unë vetë me idetë e manifestit politik që synonte një parti më të madhe se kryetari, një parti më të madhe se vetvetja, një parti të vërtet, një parti të pastër me sfida programore dhe thelbësore jo me sfida rastësore. Këto 5 parime të mëdha të vendosura në manifestin politik, unë do të materializoj në aksionin tim, jo vetëm më personal këtë tutje, po dhe me të tjerë. Zoti Kadilli, a keni mbështetës në radhët e kolegëve tuaj, por edhe demokratëve në përgjithësi? Kush është pas jush? Janë ide të hedhura gjatë fushatës, të cilat janë mbështetur dhe atëherë, se janë votuar nga një numër i caktuar njerëzish, janë mbështetur dhe nga ata që për pragmatizëm apo për mpirjet momentit nga humbja nuk kanë votuar, janë mbështetur dhe ka reflektim më të madh. Pragmatistët. Sot ju interesojnë ata që janë decisiv edhe ju mbështesin ndoshta edhe me numër. Ka reflektim shumë të madh. Vlera nuk vjen do e mos ke numri. Vlera vjen ke vendosmëria e njerëzve për ta çuar përpara këtë agjend. Sot nuk është çështje numrash. Njëri thotë nuk bëj kuvend, çfarë numrash të duhen? Njëri thotë un kam numra. Kujt i hyn punë? Po ide politike kush ka? Po shërbim politik kush ofron? Dobi politike për qytetarin kush ofron? Unë do ofroj dobi politike.
Ajo që do të prodhoj do të jetë me dobi për qytetarin dhe demokratët. Po si doja dilni në këtë betejë mes numrave, mbështetjes, rrugës, takimeve. Edhe kjo që po bëjmë këtu është të përpiqesh. Edhe kjo që po bëjmë këtu është të përpiqesh. Dhe kjo prodhon efekt. Ata që na ndjekin i vjen një pikë pyetje grupeve përkatëse. Përse po luftojnë? Çfarë anë morale kanë? Besi pa besi, bes pa bes? Ç'është kjo? Ku jemi këtu? Kemi lidhur besën çfarë bese? Bes lidhen dhe mafiozët. Bes lidhen dhe burrat e mirë. Çfarë dallimi kemi këtu? Jemi për arsye politike. Dhe përgjegjësia jonë është politike. Këtë përgjegjësi unë do ta mbaj dhe nuk i shmangem. E kam marrë me krenari dhe vazhdoj ta çoj përpara me hapat e mi dhe me njerëzit e tjerë që janë rrotull që besojnë të njëjtat gjëra si unë, që besojnë që përgjigjja nuk është as Basha, as Berisha, dhe aq më pak të dy bashk. Përgjigjja është një gjë e tretë. Tashmë ka një shkartim të njerëzve që ndoshta mund të kenë mbështetur ose suportuar dikur idetë tuaja, disa ishin ata që u ashtu quajtën grupi për PD-n, që tashmë një pjesë e tyre duket sikur suportojnë edhe zotin Berisha, ju me kë edhe si prandaj pyes me të drejtë. Ata që suportojnë zotin Berisha për mua nuk kanë gjetur rrugën e dur, sepse madje ashtu kanë qenë gjithmonë. Gjithmonë e kanë parë politikën nëpërmjet syve të zotit Berisha. Është një varfëri, mjerim politik. Janë individ që janë si ato trupat që nuk prodhojnë dritë, por reflektojnë dritën e një trupi tjetër, marrin dritë nga Berisha për të dukur sikur ndriçojnë. Unë kam dritën time, të vogla apo të madhe dhe shoh koha, por jam i bindur që rreth meje ka njerëz që prodhojnë dritë vet, jo njerëz që marrin dritë dhe reflektojnë dritën e dikujt tjetër. Ata njerëz do sjellin ndryshimin, dhe nuk jam unë vetëm, janë shumë të tjerë. Kjo gjë do materializohet në ditët në vijim dhe do shikojmë që do ketë vërtet një aksion politik ku njerëzit do marrin përgjigje për atë që kanë pikë pyetjen e madhe. Si do bëjmë opozit? Cili është objektivi i një force politike? Do bëjmë opozit. Kjo na rënd për pjesë, këtë do ta bëjmë ne. Zoti Kadilli, gjithmonë në çadrën e Partisë Demokratike, sepse unë ju kam pyetur edhe në komunikimin ton të fundit, a ka gjasa që të ketë bifurkacione të cilat do të marrin formën ose formulën e një subjekti politik? Madje këtë pyetje kemi shtruar edhe kur dëgjuam për artikulimin e foltorës nga zoti Berisha, por sa gjas ka që të gjitha këto fraksionet mbeten brenda një çadre partijake? Unë gjithë aktivitetin politik do ta zhvilloj brenda Partisë Demokratike. Hapësirat e statutit të partisë janë mjaftueshme për çdo antar të partisë për të bërë aksionin e tij politik. Aksionin politik do ta pasuroj opozitën, do ta bëj më të vërtet, do t'i kthej moral. Ky është objektivi minimal i parë. Do t'i prodhoj dhe do t'i japi dobi politike, me ide të reja politike, me fokus të qartë, kundërshtim ndaj Edi Ramës dhe abuzimit pushtetit. Ndryshimi i sistemit politik që ne kemi. Një sistem politik që nuk prodhon asgjë, që është i kapur nga 3-4 krerë partish dhe s'prodhon asnjë gjë të re. Dhe kjo gjë nuk ndryshon vetëm duke sharë Edi Ramën, po ndryshon rreth parë duke ndryshuar Partinë Demokratike, rrënjësisht dhe duke shkuar tek kundërshtari. Shoqëria shqiptare vuan një gjë, mungesën e konkurrencës. Sa kohë nuk kemi konkurrencë në parti, nuk mund të prodhojmë konkurrencë për të tjerët. Iniciativa ime politike do të arrisë konkurrencën në Partinë Demokratike. Do materializohet shumë shpejt, do jetë konkrete, e dukshme dhe do të ketë konkurrencë politike. Të garojmë kush ka ide politike, kush ka aksion politik, kush i sjell dobi politikës. Këtë gjë do ta bëj për veten time. Shpresoj dhe besoj fort që dhe të tjerë do t'i bashkohen dhe do të bëjmë prodhimin e tyre politik. Kjo gjë do ta konkurrojë garën e politikanëve që kanë duket se edhe kur ka pasur tratativa të tilla janë zbehur ose janë asgjësuar, edhe kjo duke prevaluar interesat të dytë e të tretë. Në këtë moment që ju shihni, zoti Berisha po e bën atë që e quajnë foltore fushata e tij, le ta themi kështu nga qyteti i qytetit ka nisur me fjerë, zoti Basha po takon kryetarët e degëve, po jep disa porosi, disa e dim, për disa tjera nuk ka transparencë. Ju si do ta materializoni këtë vizion tuaj? Kujt do t'ja prezantoni? Këtë do të bindni ju se edhe demokratët sot të shpërqendruar janë? Demokratët janë patjetër të shpërqendruar, janë të ndarë në këtë moment, po pjesa më e madhe janë të mpirë dhe veshi i tyre pret të dëgjojë një gjë të re, të cilën do të dëgjojë shumë shpejt dhe do të jetë një propozim i ri, i bazuar e them edhe një herë në ide politike. Idet janë kryesore. Morali që i mbart ati që i mbart idet është e dyta dhe e treta, po kthejmë ke fillimi pyetjes tuaj, ka pasur edhe përpjekje të tjera, por dallimi ka qenë e para. Pjesa më e madhe e tyre nuk kanë qenë individ që kanë projektuar veten e tyre në politik, siç jam unë, dhe e dyta nuk kanë, duke mos qenë të tillë, nuk kanë duruar gjatë. Në politik duhet të jesh mbijetues. Nuk duhet të jesh një njerëz që ta kanë dhuruar pushtetin. Zoti Basha e kanë dhuruar pushtetin dhe ai luan me atë. E ka si lodër fëmijësh, i heq sa vite e vet sa vite të tjera. Edhe shumë të tjerë përreth e kanë tillë. Zoti Berisha e ka marrë dhe e ka mbajtur vetë me forcën e tij dhe është mbijetues. Unë i ngjaj më shumë në filozofinë e politikës, forcës që ka zoti Berisha
me durim dhe për të mbijetuar deri në sekondën e fundit që të ke frym politike vazhdon. E tillë do të jetë gara dhe rruga ime. Më duket se keni vendosur që lejtmotivi juaj në këtë rrugë të jetë rezistenca. Më thatë që çdo vendimarrje duhet të zaurohet dhe të kalojë një proces. A besoni se procesioni juaj do të jetë i gjatë, në ndërkohë çfarë do të ndodhë me Partinë Demokratike nëse ky moment për ta jetësuar vizionin tuaj do të jetë praktikisht i largët? Shumë sinqerisht, edhe kjo bisedë ishte një pjesë e procesit. Për mua, unë testova disa nga idetë që opinioni i merr, dhash sinjale që shumë miq të mi i kuptojnë se ne po materializojmë ide. Ide do materializohen shumë shpejt, që në ditën e ardhshme. Do t'ju presim dhe do të dëgjojmë natyrisht me shumë kuriozitet dhe suksese. E faleminderit që ishit sot këtu. Shumë faleminderit dhe juve.